ajo ruajti traditën e saj, domethënë e ardhur nga Korça, por që ishte shtylla e shtëpisë dhe ishte një politikane e lindur e kohës, pasi bënte debatet më të nxehta të kohës me gjithë zotrinjt që ishin të përfshirë edhe në jetën politike të asaj kohe. Dy pyetje. Për familjen mbretërore, bënë një punkta për zogun në i këshu? Shumë. Të gjitha princeshat, motrat e zogut, ishin shumë të pranishme në atelien, po atim gjyshi. A i ka stile... Si që e atelia? Por nishten e ti, Korça që e atelia. Kishte mu përbal parlamentit sotëm. E kuptoj. Aty ka qenë dyqani, dhe aty u zgjodh dhe për qendër Tiranës, po dhe ishte shumë afër pallatit mbretëror ku princeshat shkonin vinin kollaj për të bërë veshjet e tyre. Dhe në një moment caktuar ka një histori shumë interesante, sepse Tim Gjysh e ftoi në një sfilat në Paris. Po. Dhe i duheshe të merte vullën nga mbreti Zog për të hyrë në Francë, për dal nga Shqipëria, domethënë një lloj vize e kohës. Dhe i kërkon njerëz nga princeshat që t'ia bëj gati pashaportën, kura ajo ja qënë dhlajt, pra mbretit Zog, për t'ja vullosur, a i thot, si i thot, jo nuzin, thot, do një talinit shkojnë Paris, po shkojnë atje së jo alena tomët këthehet, do ngellni po sinqerisht, do ngellni pas t'i listin tuaj personal, dhe nuk e lanë të shkoj, duke ja dhënë troq, këtë arsye, a i e mirë kuftoj, dhe atë radhë nuk shkojnë Paris. Pyetje fundit për në këtë kuadër, po mbas lirimit, vazhdoj të ushtronte këtë profesion babaj? Gjyshi më sakt? Ato të dy u goditën shumë, sepse komunizmi erdhi dhe ndaloi aktivitetin privat. E kuptova. I morën, i shtetëzuan punishtet, i morën prona, dhe i Gjysh nga i nga mami, qendistari, e Rebara, a i në i moment caktuar, këto punoni në shpi pas taj shumë të kufizuar, brënda familjes dhe rrethit ngusht, a i në i moment caktuar gjithë makinerit që i kishte, ja fali artistikës mi gjeni, dhe hapi punishte në qindëstaris me gjithë materialet dhe pajisjet e vetë, makinerit e veta në punishte në mi gjeni, ku punoj dhe vetë, ngriti repartin atje, trajnoj shumë të rinjë të kohës, ja dha zanatin njërit nga dajat amit, qunit vetë, që pastaj e latu, dhe dolin pension në artistikën mi gjeni. Kurse Gjyshi stilist, që kur i mbyllën punishtet dhe i morën gjithçka që ja i kishte ngritur deri kur erdhi ndryshimi i sistemit, u detyrua të punoj brënda mureve të shtëpisë, por vazhdonte të frekuentoje nga gjithë elita e zonjave të Tiranës, nga gjitha familjet e mëdha të Tiranës. Në shtëpi në kushte më... Në kushte më modeste, por edhe zonjat e blokut kisa po erdhën dhe u futën në jetën ashtu social, kulturore të Tiranës, edhe ato deshin veshje, do me thënë, të naturatë. E vazhdoj me fisnikri, e vazhdoj në nivel intensiv edhe me zonjat e ambasadorve kryesor në Tiranë. E kuptova. Ambasada ruse ishte shumë me influencë në vitet e parat komunizmit dhe artistet e dhe ruse, kanë ardhur, kanë qepur kja i. Ja transmitoj në njerit prej fëmive këtë lojzanati? Gjagja im që patë kësisht sjeton më, a i edhepse u bë mjek, nga mjekët më të mirë dermatolog në Shqipëri,